Një bunker i ndërtuar në afërsi të kërcyrës gjatë luftës italo-greke është kthyer në një njësi të vogël të përpunimit të qumshtit. Altin Meshini thotë se në fillim nuk e besoi baban e tij kur e propozoi idenë, por tani ndihet të jetë mirë. Tek jo vetëm nuk prodhon dia dhe në produktet e qumshit, por dhe ka kthyer bunkerin e kohës së Mussolinit në tërheqës për turistat. Ideja, do më thënë, për fillim në këtë aktiviteti është e baba i tim, kuptohet, i cili mbasi basi u pri sistemi, profesioni ti ishte përpunus bulmedi, gjithjetën e tia, në thot që do apim një bagjo një punishtë të bunkerit e Rapi Kuqarit që e të vëndi këtu. Me thënë drejtën unë u qudita dhe i këtë babajt, baba shëndosh kosheria se bletët të paskaniku. Altini thot se trashësia e mureve të bunkerit me mbi 1 metër dhe temperaturat e freskëta janë perfekte për të ruajtur prodhimet e djathit që shiten në bunker. Ky është bunkeri 1939, si kohës e luftës italo-greke, i ngritur nga ushtria Benito Mussolinit, duqes. Dhe filluam ashtu atë aktivitetin 93-shin, me ato vështirësi dhe veta kuptohet, sepse ishim pa asnjë të ardhur. Altini është edhe presidenti pro përmet një bashkësime rreth 40 prodhues të produkteve tipike të zonas. Dhe kjo më ka shtyrë që unë kam bërë dhe diçka tjetër përveç prodhimit të bulmetit, unë kam hyrë dhe në linjën e turizmit dhe punoj me disa kompani për pritjen e turistve. 3-4 vitet e fundit, unë nuk qoj asë gjikundi me shumicë, dhe më thënë të funizoj tregjet e rrethëve të tjera, sepse ne kemi një filozofi. Dhe kjo është filozofia e shoqatës ProPërmet, ku edhe unë jam pjesë e shoqatës ProPërmet. Shoqata ProPërmet ka rreth 40 antar, janë përfaqësues të bulmetit, të verave, të glikove të famshëm të përmetit, të hotelerisë, të restoranteve dhe aktorë të tjerë. Dhe filozofia jonë është që të sjellim Tiranën në përmet, apo Fierin në përmet, apo Shkodrën në përmet. Altini thotë se pandemia i goditi të gjitha supermarketet e vogla, por optimizmi po rikthehet së bashku me vizitorët vendas dhe të huaj. Përmeti ka marrë një stad të lartë në zhvillimin e turizmit në Shqipëri dhe besoj se është një trend në rritje dhe çdo fundjavë Përmeti është destinacion turistik. Kryetari i Bashkisë së Kërcyrës Klement Doni thotë se aktiviteti i përpunimit të qumshtit është nga më kryesorët me cilët jetojnë shumë familje blegtorësh dhe përpunuesish. Në shumicën e rasteve kanë biznese familjare që përveç se ndihmojnë familjen e tyre, ndihmojnë dhe qytetarët të tjerë me vetë familjarë të tjerë të bashkisë. Kryetari i Bashkisë së Kërcyrës thotë se mbështetja e këtyre supermarketeve është e rëndësishme jo vetëm për të shtuar prodhimin, por edhe për të mundësuar daljen më mirë në treg. Shumë nga këto punishte janë kthyer dhe si atraksion të cilët turistët kthehen dhe edhe i vizitojnë. Përveç kësaj, janë dhe si pikë orientimi për sa i përket turizmit malor në Kërcyrë. Kushtet klimaterike të shumë zonave në qarkun e Gjirokastrës i bëjnë produktet mjaftë të suksesshme jo vetëm në tregun e vogël lokal, por dhe atë kombëtar. Por sipas analistëve të ekonomisë, këto supermarje janë edhe një mbështetje për turizmin, i cili po një gjithnjë më shumë interes në këto zona. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.